varurat pak në kështu i referohet majoranca, por si është situata brenda kampit të majorancës? E lidh këtë me paraqitjen e zotit Veliaj në SPAK dhe diskutimet që ndoshta ka dhe atje rrymë të ndryshme, ndoshta edhe përçarje? Shiko, Arber, për një qeveri, si që është ajo e kryeministrit Edi Rama, i cili qeveris vendin për tre mandate, sigurisht që ngarkesat politike që ai ka pas disa eksponentëve të rëndësishëm që kanë shkuar në dyert e SPAK, pa dyshim që nuk është e lehtë për ta mbajtur si peshë. Megjithatë, zoti Rama këtë pjesë me drejtsinë ka sqaruar tashmë në çdo dalje publike që ai ka bërë, që secili prej bashkëpunëtorëve të tij politik, të ngushtë apo jo, i afërt apo jo personalisht me të, apo një eksponent i thjeshtë i Partisë Socialiste, llogarit do t'i ketë personalisht me SPAK-un, me drejtsinë, nuk do të ketë pra mbrojtje politike. Nuk kemi parë një reagim të kryeministrit Edi Rama sa i takon shkuarjes së zotit Veliaj në SPAK. Megjithatë, nëse e shohim në via të përgjithshme apo në një panoramë pak më të gjerë, situata duket e qetë në kampin opozitar. Nuk e di sa e qetë do jetë nga ana tjetër në krahun e zotit Veliaj, pasi dinamikat, pra le të themi, varet se si do të zhvillohen në vazhdimsi. Megjithatë, në panoramën e përditshme që ne shohim, qoftë nga kontaktet që kemi me eksponent Partisë Socialiste, nga bisedat në terren formale apo jo informale, situata duket e qetë. Ata e kanë marrë, le të themi, atë vrullin e përgatitjes për zgjedhjet e 2025-s dhe nuk ka patur asnjë ndalesë në këtë proces. Vetëm ditën e sotme pati një mbledhje tjetër nga ana e kryeministrit Rama me drejtuesit e qarqeve në Partinë Socialiste, çka do të thotë se ai, pavarësisht të zhvillimeve që janë duke ndodhur, agendën e tij politike me strukturat e Partisë Socialiste në kuadër të rienergjizimit po e vazhdon. Zoti Veliaj sot ishte i pranishëm në mbledhjen që zoti Rama pati, kështu që nëse do të shohim vetëm lëvizjet e bëra publike, pasi çdo gjë tjetër pastaj është ekskluziviteti kryeministrit Edi Rama, situata duket e qetë. Partia Socialiste qartazi i ka ndezur motorët për përgatitjet e zgjedhjeve 2025.